ti ke jetuar dikur me 2 prindër, tani ti gjendesh vetëm me 1 prind, është ndryshim total. Një bashkëpunim të mirë së bashku, burri me gruan, që të mund të ndihmojnë në rritjen e fëmijës. Gjë që për fëmijën të bëhet e pranueshme një gjendje e tillë, sepse nuk është e lehtë. Ti ke jetuar dikur me 2 prindër, tani ti gjendesh vetëm me 1 prind, është ndryshim total, është ndryshimi social, është ndryshimi nga ana emocionale, mungon figura e babait, të gjitha këto lënë gjurmë tek ana emocionale e fëmijës. Po në rast se prindrit vijnë deri në pikën e ndarjes, si duhet ta menaxhojnë që të kenë një divorc të qetë, në mënyrë që mos t'i ndikojë fëmijëve? Një nga gjërat që duhet të bëhen, së pari ata duhet kenë një komunikim të hapur me njëri tjetrin. Është shumë e rëndësishme kjo, që të kenë komunikimin e hapur, nga ana tjetër duhet të jenë të respektuar ndaj njëri tjetrit dhe këtë gjë ta transmetojnë edhe tek fëmijët dhe duhet të kenë një bashkëpunim të mirë së bashku, burri me gruan, që të mund të ndihmojnë në rritjen e fëmijës.